Bussi, Bussi. Ciumma, ciumma. Ne mai? E già. Oh. Ciumma, gdzie stała ti dita sti dwie metri, vedi? Ne mai? Ciumma, ci avevo. Oh no. Ah, c'è chi? Shma c'è chi? C'è ma zyre po flet. E pse në zyre, so me? Pse e ranë zyre? Po ata ma shka me shku në shpema. Aaa, pe pronë që ta? E ke kolla. Farfrere e kohën, i den se kia, shkërin tam, fan, kim, tak, tak. E, visht një pesi më ngojtja sa këntar. Ishtë të vishë më më bëjtesin qëto? 500, 1200, 200. Ha? Jo, që për fërë. A ki po bra to rumëllap, shtu, ato buzukat, që këmë shojnë ata, pibja, ti në rëkashtë, me që kallë ke adhe, ti e ke kallë, ke majtë, shuj për më se më ljallë pash, si për bollet më se më ljallë, e ka shë që shmeta? Që shmeta, zë që ti që bo? Këtë porët e këmë qitë pro më se. Muzikës. Këtë porët e këmë. Të knu, veç për valjonim, ta, ta. Po të kompo veç këtë parët ja këtë qita fejë? Pas një pare hiq, pas një pare hiq ku e mdojlë. Rakë të dira, që është dita minual mërë bile do, këtë 500, 200, 100, pare për taksi spota. E që o bo, më të një që punë? Shabuna, ku më morë, zdi shë ku i më morë, vi ke i natë me lypë diku i vo. Ku shko të ashtë në këtë këjsë? I shkova këngëtarës. Këngëtarës i këtë? O, si e patë pa uzën i shkova tak, tak, e ndira, aty ku rrinë. Ma që i lidejën thashë për më gjëtë. Ma gjëtë? A më gjëtë? Ma për kjo kështu. Êshtë mëra për të kujtonë e une prompë. A i the që i ki qitë parat. Tha, po mërë po tha më nëzisët e në gjëtë, a the se për mdo këta ku ke dopsu pi prompë, shme tha, ka gjepat ma hollë koke. Murve. Ku në qofë, pas ka marë. E thashë gjumë i 50 euro, thashë se s'kom për taksi. A di shë më tha? Kriz mërë tha s'pëqet kërkush bakshish ku mi marë mërë. Qush mërë s'pëqet kërkush bakshish t'je ke kallë dhe veçaj the si mungo i kevit me kaci jemi jam dhe? Ta sha me thonë në t'i për rena, njës nuk e më këna. Ku mi rëmë asë në shpi e lërë, ma nga në zyve dhe a shkuva të dur thotë në shpi, rratë që të. S'ka gjo burë e mora vete në qavë biznisi. Qa të ndash me bo për punëtor? Qa të me bo punëtor t'i kum qitë këjtë mërë. S'ka me burë që 6 dita s'ka 300 euro s'ju n'kam dollim, biznisi u ro. S'ki fajn është asë. Që m'ke përësit me ta gjithë në farë tipin, në farë shkollartin. Po? Këm gjithë? Ekspertin e financën, e? Po, dhe. Që i di kejt? Po, dhe kejt, një farë tipin, një farë... Ferra mërë fjellë. Që t'yre? Ferra mërë fjellë, ferra mërë fjellë. Ej, hajë mirë, mërë. Hajde, hajde. Që? Që kjo është? Hello. Shqip, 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 me të folë shqip. Ua? Shqip folë me, joni është me. Pa të fonë që jashtë, të kapi kuka për shkohë. Po jashtë me, kjo e ka kryin një disë Gjermanisë në këtë farë Oxford, a që shqitojnë, frangjeshtë e ka kryin. Tri herë profesori matematikës e kanë zonë ka bëndë. Kja. Bravo. Po, që kjo është, qartë të kejt i kesh? Në Harvard, në Amerikë. Kësi, në Amerikë, pa. Ekspert i financë, va? Po. Kejt i dina? Yes. Bravo, për shrije që. Më thanë që qa shkullën që i kujni ju, kejt firma të qitë një mregëll, a? I dini kejt, ku gjozë nga bëne? Kalzej, kalzej që i kia ato specialist e asë dërë e magjestare, që i asë i mërë? Shkolla jonë dali nëzësat. Qërë, biznis jam atë e nuk fitan shumë. E tash mu ma se je ekspert financiar, unë kom qepë ti mi marë kejt dherë të të mija burë, se s'pa mojë, nuk pa mojë. S'mon dhe t'kjo rjo të shtikë, ashtë vjetë. Alë botanë. Masi e ti ekspert, i di këtë, unë t'jap t'y këtë letrat, këtë shako t'boj me pare, orë dhe t'i joti. Më fajnë një pyqe, i lute. Duhet t'adi se shkolla jynë, shkolla i me paguhet, kupta, me sa kam rogën? A qatë dhe t'i kia, më bëj luqkë, a dhe t'i më se boj hiq, ti e shper, katër njerë rogën e ki, katër njerë mujtë, a ki bol? Që do, mëj me t'a rritë marmonë, 5.000 me t'a bohë. Jam rejtë, 5.000 që t'a shpilë. 5.000 mujtë. Për herë. Për herë. Për herë. Bravo. E kam një pytë, edhe një pytë.
A u mora mërsh? Po, fander, fander. E kam edhe një pytje. Pisodit jenë pun? Me herë. Po, që është që dzyre, shabë, e shën që dzyre. Po, fill. Që ta hitë që të hitë kry pun këtë. Sa bukët? Tes një rogën. E edhe një pytje, bë? Po, urna. Nga siguran firma juaj budgetin e kryesor, të ardhërat kryesore. Pa i së ditë ta shumë, në biznesi se, në pashë që shduhe. Njerëzit të i në dalin, jepin pare, e marin pare. Ka sa dushi si sa një? Nga do i ben një parat për rogën time. Qpirë ti rogën. Rogën tome? Jo vistome, po dhe temën. Ka i marrën pare, ti ta shis ekspirti, ti ma vanë atë. Kutë dush gjoj? Edhe me të pare një duke pare për të tërë. Djerë tjetë ashtë. E, shkum na se kem muzika. Që edhe këtë jetë? Qëta? Që edhe këtë falë? So, ku i ka të tjetë? E, i kem se kena muzikë. Sot, mujsh edhe mu 4.000 mujnë të minëzea. Që edhe mujnë? 2.500.